Qyshtari Artan Gjemeni është plagosur me mjete prerse. Ishantari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë është paraqitur para qendrës spitalore universitare ku pasi mori ndihmën e parë mjekësore, u largua për në banesë pa dhënë asnjë koment për median. Burime pranë stafit që u kujdes për gjyqtarin, bën me dije se gjyqtari Artan Gjermeni kishte dëmtime në bark dhe në dorë. Brenda sallave të QSU-s, në dëshmim paraprake para policisë së Tiranës, gjyqtari Gjermeni ka thënë se është dëmtuar aksidentalisht në banesën e tij ndërsa punonte me një mjet prerës me një llamarin. Këtë qëndrim, policia e Tiranës e bëri të ditur edhe në njoftimin paraprak për ngjarjen. Por duket se deklarimi i gjyqtarit është parë me dyshim. Ndaj dhe mësohet se policia e Tiranës në bashkëpunim me prokurorin po e heton ngjarjen mbi disa pista, përfshirë atë për shkak të detyrës dhe konflikteve personale. Artan Gjermeni është gjyqtari i gjykatës së Tiranës, prej më shumë se 10 viteve ka qenë antar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe kryetar i gjykatë më herët në Lushnjë. Në karrierën e tij, Gjermeni ka gjykuar një sër çështjesh të rëndësishme.